Vala e të ftohti që ka prekur vendin tonë vo akoma më shumë në pa, një prej problematikave më të mëdha që prek fëmijët e çdo familje në kryeqytet. Fëmijëve i duhet të qëndrojnë me orë të tëra në klasa që nuk kanë kushte dhe sisteme ngroje. Me çfarë ngroheni në shkollë? Vetëm një ngrohtë kemi. Kemi asnjë ngrohtë, kemi edhe një klasë të madhe gjithashtu, kemi shumë ftohtë dhe Si ja bëni për të ngrohur? Vetëm bajmë xhupa të veshur tër ditën. Shumë e sikletshme për ne. Këto ditë që janë temperaturat e ulta, me çfarë ngroheni në shkollë? Me rezistenca. Janë rezistenca që ju i keni blerë vetë? Po. Marrim xhupa të trashta me vete dhe asgjë tjetër. Me të shall dhe gjithë në klasë kemi shumë ftohtë edhe temperaturat. Sësja edhe ka shkuar të drejtorish apo nuk po bën asgjë. Dhe ju në klasë nuk keni ngrohtë? Jo, nuk kemi. Ne kemi shumë probleme dhe si kur të shkruajmë, e kemi xhupin aq të trash, edhe kur dalim për shkolle, kur del ndonjëherë dielli, prap kemi ftohtë. Nga që mbërthej dhe xhupin edhe rri gjatë gjithë orës me xhup. Dhe ndihem akoma ftohtë. Kishe ftohtë sot në shkollë? Vak. Klasa jonë është çike lagur. Te çka ka klasa? Është shumë e vjetër. Shkolla nuk i hap ngroset, edhe kush e se shumë mirë. Po me qenë ngrofene? Po, vetëm ato që i blenë ve, vetëm për ato që i blenë ne, që janë. Jepni të gjithë lekë së... Po, jepni të gjithë lekë. U varë që kush e ngrosja. Po shkolla pëse në dhe ndes ngroje? Po, disa thënë s'ka kushte. Urojmë që zëri këtyre fëmijëve të shkojnë në veshjo të shurdhët dhe që kryetari i bashkisë Erjon Velijaj të mund të mbajë një premtim të tij gjatë fushatës, se gjatë vitit të parë në krye të bashkisë do të bëjë të mundur ngroje në shkolla për fëmijët e krye qytetit.